Jam rikthyer në studio, më është bashkuar po ashtu edhe zoti Frok Çupi për të folur pak për zhvillimet politike të javës që po lëm pas. Zoti Çupi, unë dua ta nis nga mosheshja, më saktë mandati të deputetit të Sali Berishës, edhe pse ky i fundit ka 6 muaj, më tepër si 6 muaj në fakt, që nuk merr pjesë në punimet e parlamentit. She gjë pas veç deklaratave që mungesa është me arsye, pra është e justifikuar? Është një ngjarje që për të thënë vërtetën ka shkaktuar dhe vazhdon të shkaktoj një diskutim tek njerëzit. Është një gjarje që le dyshime, sidomos le dyshime për proceset juridike të barazis për aligjit, dhe sidomos për pandu të ndëshku shmërin. Ky vendim i kuvendit, pavarësisht se në cilat rrethana është marrë, dhe pavarësisht sa drejt ka kuvendit, në fundit lehien e asaj që ky njeri ose disa njerëz në Shqipëri mund të bëjnë çfarë të duan. Mund të bëjnë çfarë të duan, kur të duan, si të duan, ndërsa të tjerë do t'i nështrojnë para ligjit. Dhe le shihen që pandëshkueshmëria vazhdon të rezistoj. Dhe pastaj njeri ju mendon më tej konkretisht, jo për arsye të filozofisë shtrigave, po mendon që shkon në gjukatë dhe nuk gjenë drejtësi. Shkon në gjukatën tjetër dhe përsëri nuk gjenë drejtësi. Që do të thotë se tërë njerëzit dyshojnë se këtu ka një lidhje, këtu ka një hije dhe tjerë. E di që ai mandat është pavlerë, por ndërkohë ne dimë dhe gjërat të tjera që Sali Berisha është falur të ftoj gazetarë të huaj dhe njerëz të tjerë në shtëpi, në kohën që i ka të ndaluar. Sali Berisha është falur në kohën kur ka tentuar të vrasë njerëz në Partinë Demokratike dhe ka sulmuar me mjetet më primitive Partinë Demokratike se linë e Partisë Demokratike. Sali Berisha falet çdo ditë në kohën kur shpenzon shumë atë mëdha për militarë dhe për simpatizantë që i vinë rreth rrotull e tjerë, ose paguan shumë të mëdha për gjyqet në përbot. Askush nuk e ka thritur Sali Berishën në prokurori ose në SPAK dhe t'i kërkoj llogari dhe t'a vërë para drejtësisë. Në fundit, shikon, ne e njohim, e dim çfarë është duke u zhvilluar. Dhe dim që Sali Berisha nuk del kur në i herë i pafajshëm dhe se mbi të rëndojnë faje e shumë të mëdha. Por ka dhe një mentalitet që në fakt nuk, mentalitet të organeve drejtësisë që në fakt s'ka lidhje me solucionet juridike. Ka lidhje me faktin që ata thonë, po shiko kjo mbytur është, pse duhet nga trohim me gjërat të vogla? Si që është praktikisht heqja e mandatit. Por ligji nuk të lejon të mendosh se cila është gjëja e vogël dhe cila është gjëja e madhe. Ligji të detyron të masësh këto në gjykatë. Do të shpi, prej javësh, në fakt më shumë, të pak të një që kur Berisha është izoluar në banes, është folur shumë se Berisha po tentojnë që drejtimin e partis t'ja trashgoj së bjes, zonjën Sargita Berisha. Nga dalja ti e radhës, mbrëmjen e djeshme, Berisha ka nënvizuar disa herë në fakt, që Partia Demokratike nuk është e Berishës, Partia Demokratike është e demokratve. Tani, janë këto deklarata që synojnë të zbusin ata të cilët janë të pak nashur me faktin se këj përja të rashgon të bijës partina, po po tenton të zbusi pjesën tjetër që po unë jam non grata në drejtimin e Partisë Demokratike, po së shvetë me imi, është e gjithë. Për të përgjigjë shkurt, besoj se rëndesa me madhe e kësaj që pëndodhë është se Berisha e ka vendosur atë në sakt këtë jetë që Partinë Demokratike atë që ka, do t'ja delegoj së bijes. Që po të rajton se një mjetë personal, pëse do t'a shesit pak tonë? Shkiko, në duke si kur përpërsërisim gjerat e thëna, gjerat e njohura, po tashmë shumë e ditur që Berisha e ka ndërtuar atë parti për vetën e ti, e ka për qefin e ti, si thush, për familjen e ti. Dhe këto e ka thënë her pasere, nëse jemi pak të vëmëndshëm, a i në një deklarat para disa muesh, tha se në momentin që nisi revolucioni studentëve dhe bëm Partinë Demokratike, erdha në shtëpi dhe i thash Liris, ta vazhdojmë, ta fitojmë këtë revolucion kundër komunizmit,
Dhe Liria më tha, po, jam me ty. Që do thosë, se Berisha tha që këtë revolucion e kemi unë dhe Liria, do thotë pjella tona, njerëzit që kanë lindur prej barku të tyre. Ashtë mirë, apo është keqë, është si është, këtë gjithë duhet të gjykoj pa dyshim në radhë parë Partia Demokratike, dhe pastaj si sigurisht elektorati, qytetarët e vendit. Kemi të bëjmë me një nga shtrëmrimet e kolosale të demokracisë për së liberishës. Nuk kemi të bëjmë me një gjesh shumë të jashtëzakonshme. Ai është brenda kësaj gjeje. Ai ka bërë historinë e Partisë Demokratike, ka bërë sipas tij, çfarë është kretë shtrembër. Ai ka nominuar themeluesit e Partisë Demokratike pasherë që s'kan pasur lidhje fare me momentet e themelimit të Partisë Demokratike. Fati i keq ishte se kishte një ministri i drejtësisë atëherë ku regjistrua Partia Demokratike dhe aty është lista e themeluesve, ndryshe do kishte marrë krejt një shtet. Më fali. Do kishte hequr dhe emrat? Do të kishte sigurisht transformuar të gjithë. Është një histori e gjatë që merrem herë pas here dhe mbi të gjitha ai e trazoi atë parti nga një parti që ishte për demokraci dhe për kundërshtuar sjelljet komuniste. Në fakt në Partinë Demokratike ai ftoi, solli siç i ke sot. Komunistët më të këqinj të periudhës dhe përgjithsisht njerëzit që këshin bërë dëme në për burgje, që këshin bërë dëme në për organizata, që këshin bërë dëme për njeri unë. Kështu që pas gjithë kësaj stërvitje të Berishës për të pasur një mace për vete, më shumë se sa një parti për elektoratin dhe për demokratët, a i ka zgjedhur të ketë macen e ti që të jale shpisë, të vërtitën në përshpi, të kujdeset herë Liria, herë Argita. Dhe me që jemi akoma të Partia Demokratike, gjithë seancës sot me plenare u zyrtarizua dhe largimi e Leda Libeajt nga grupi parlamentari Partisë Demokratike. Nëse ke një koment për këtë? Po, kjo është një veprim që ka ndodhur, është shumë i rëndësishëm sepse ndodhë shumë rallë në Partinë Demokratike, prej vitës është kaluar kur janë larguar që nga mocionistët të Partisë Demokratike në vitet e para që sa po fitoj Berisha pushtetin dhe filloj diktatin dhe dhunën mbi demokratët. Është një historie të tërë me u kryon disa parti që dollën për i ti dhe disa individ që nuk e pranuan diktatin e ti dollën fare nga Partia Demokratike. Ky është një rast për të admiruar, për të thënë vërtetën, për integritet, të regon integritet personal, të regon se në Partinë Demokratike pas ka dhe në një të tilë që nuk e pranon atë situatë, sidomos një kryetar Partia Demokratike, si që thot Berisha për vete, i cilë është i pa dëshëruar nga latët e vëndit tonë, dhe është një sjellje simpatike politike e Libejit. Mirë, duhet ndalem edhe të një çështje tjetër, të një çështje e cila ditën e djeshme u bë lajmë në të gjitha media dhe u trajtua shumë gjatë. U folë se gjatë të orëve të mbrëmjes ishte zhvilluar një aksion nga ana e SPAK, ishin lëshuar disa urdhër areste, me syre edhe prokuretarin e bashkisë Tiranës, se këtit fundit po ashtu ishte pezulluar pasaporta, dhe më thënë dalja i ashtë teritorit vendit dhe disa zhvillimet të tjera të ngjashme. Rezultoj që nuk është e vërtet. Të pakton edhe nga përgjigje që u dha nga ana e SPAK-ut, ishte që nuk ka pasur një aksion gjatë natës, nuk ka urdhër areste për cilat u folë. Ndërkohë që kryetari bashkisë ka udhëtuar edhe jashtë Shqipërisë dhe ka marrë pjesë në Davos në një aktivitet të atjeshëm. Pse këto lajme nga dalin, që qëllime shkanë, pse prodhohen informacionet tila? Kjo është një goditje më vete, për të thënë vërtetën, një goditje mbi stabilitetin e vëndit. Çdo lajmë rreme, sidomos lajmet të tilla, me hapësirë kaq të madhe dhe me pritshmëri të tilla, pa dyshim që i japin goditje stabilitetit të vendit, siç edhe po themi, po thot gjithë bota për lajmin e rrem. Por, pyetja juaj është me vënd, do thot pse ndodhin këto, ju thoni, pse çfarë ndodh, pse ndodhin. Dhe këto ndodhin për arsye shumë është një arsye shumë e thjeshtë. Mungojnë institucionet. Dhe fakti që na mungojnë institucionet do thotë që do t'i presim dhe këto gjëra. Cilat institucionet na mungojnë? Na mungojnë, këtu ka dy palë në këtë moment, është një palë, të dy palë të dyshuara, sigurisht, është media e që e ka shpërndar lajmin dhe është prokuroria që dyshohet se e ka prapur lajmin.
Por asnjëri prej këtyre dy institucioneve nuk kanë një institucion që vën në vend të drejtën e individit ose të drejtën e të drejtës. Nuk ka institucione që e ndalojnë median të thotë gjërat pa vërtetë. Nuk ka gjykat pastaj që të gjykojë mbi këtë gjë. Dhe ndërkohë nuk kemi një etik, nuk kemi një kod etike për prokurorët e vendit që të mos bëjnë dorëzime dosjesh tek gazetarët. Dorëzimi dosjeve tek gazetarët është kthyer në një gjë tragjike për vendin tonë, aq më shumë pastaj duhet të them edhe një gjë që për shkak se jemi gazetar e kanë dëmtuar jashtëzakonisht shumë gazetarinë investigative. Gazetarët e vendit tonë që quhen investigativ shkojnë tek policia ose tek prokurori, marrin një dosje dhe thonë e investigova. Dosjet në prokurori janë kthyer në një mall që shiten e blien. Dhe kjo është tragjedia. Nëse institucionalisht nuk do të ndalohet ky fenomen në kuadër të gjithë kohës që po jetojmë me rreziqe të mëdha rreth nesh, do të jetë një problem shumë i madh. Çupi, falenderoj që ishe në studio me mua. Faleminderit dhe ju.